Në partinë në pushtet, lidhjen demokratike të Kosovës e mohojnë se vetëm pozita ka për detyrë të siguroj votat për votimin e nismave, duke I kërkuar opozitës që të mos përmbahet nga votimi dhe për çështje të interesit nacional të tejkalojë interesat partijake. Ndërsa të kundërt e thonë nga opozita dhe për dallim nga LDK-ja, kryetaria Kuvendit Vjosa Osmani thotë se opozita nuk e ka detyrim të siguroj votat pushtetit. Është obligimi shumicës parlamentare, siç ka qenë në çdo legjislaturë para kësaj, që të ketë votat e mjaftueshme për t'i kaluar ligjet, pra kërkohet shumicë thjeshtë. Pra obligimi parësor është mbi shumicën parlamentare që t'i siguroj 61 deputetët e vetë, që të jenë në seancë dhe të marrin pjesë në votim, që nuk mund t'a kërkosh përkrajën e opozitës në qoftë se deri te momenti votimit në kuvend gjithçka ke bërë vetë, pa e konsultuar opozitën paraprakisht. Pra, procesi konsultimit dhe I unifikimit të një qëndrimi duhet të filloj që nga hapi I parë, kur fillojnë të hartohen këto ligje, ose nisma, ose qëndrime politike për çështje të caktuara, dhe pastaj është vetëm hapi I fundit, kur në kuvend të gjithë bashkarisht vinë me një qëndrim të unifikuar dhe kalojnë atë. Ndërsa deputeti I Lëvizjes Vetëvendosje, Artana Brashi, thotë se nismat e qeverisë janë barë e koalicionit qeverisës. Një qeveri jo stabile veç dëmë që ka mund t'i sjellë vendit. Ka shumë procese cilat duhet të fillojnë, të vazhdojnë dhe të përfundojnë nga një qeveri legjitime dhe që nuk ka problem të korumit apo të votës. Pra ndaj, për fatkeq kemi një situatë çfarë kemi dhe zgjidhje nga, apo dalje nga kjo situatë janë vetëm zgjidhje. Dhe si opozit ne, nuk I kemi për obligim, me mbështet një qeveri e cilën ne e konsiderojmë si jo legjitime. Tashmë të gjitha nismat e saja që bie në kuvend duhet të jenë barë një koalicioni qeverisës, sepse dim që vazhdimisht janë kërkosur me atë se kanë shumicën parlamentare në kuvend, por kjo gjë nuk u shihet. Deputeti I partisë në pushtet Shkëmbëmana ndërkaq konsideron se bojkotimi I opozitës në procesin e votimit nuk është formë mirë, pasi bllokon punën e kuvendit. Mirë që nuk është mirë që të bojkotohen votimet edhe nga partitë e opozitës, sepse edhe pozita dhe opozita jemi në kuvend të Republikës që për gjitha iniciativat ligjore, qofshin projekt ligja tu, rezolutat e të tjera, se cili grup parlamentar duhet të ketë qëndrimin e vetë dhe duhet të votojnë mënyrën se se e vlerëson për kundër ose abstenim. Përmbajtja nga votimet në kuvend nuk është formë mirë dhe në mendoj që e blokon në punën e kuvendit pa ndonjë arsye të nevojshme. Unë mendoj që në pikat kur është interesi nacional dhe interesi qytetar drejt për drejt, në këtë rast për shkak të emergjencës që kemi dhe për shkak të pandemisë që kemi, është interes dhe unë mendoj që Kuvendi I Republikës së Kosovës duhet ta luajë rolin e vet, pavarësisht pozitës dhe opozitës. Të njëjtin problem, sikurse qeveria Hoti ka pasur dhe ish kryeministri Haradina, I cili në legjislaturën paraprake kishte shumicën e thjeshtë parlamentare, gjë që shpeshherë nuk arrinte të kalonte nismat ligjore.